Ka kalu gjumi, zemra nuk ishte prezent, kam për tes me ta shpiku. Kush i ra derës e domës, Francesca? Ku di gjumë, kush i ra? Roza. Po pëse të erdi Roza? I thash më në futur. E disa e bukur u bëja, ke parë si të avatari? E pash se u futa një moment kur ishte në banjo. E pe? U thiri Heidi, po. U futa, po nuk të gjeta ty të të pysja si je. Si je, mërë, a je mirë, të lutë. A je mirë, sot? Shumë mirë, mu. Po, a je mirë, a ke qenë mirë gjithë ditën sot? Unë? Po, ti atë shumë mirë, u mirakosit. Së të qenë mirë, mu. U mirakosit. Se më thua të Se më thua të është keqë. E pasën? U mirakos e erdhëm dhe të pytëm si je. Për zotë më thonë është keqë. Ka gjithë ditën që na i rëmë. Po jo ma jo, unë sytë e dhoma qiftit. Po jo, se kam qenë e kryashtë, bërë nebë të Ti ashtë pashëm si ishe, si ishe në rëmë. Dhe më përzunë, sepse nuk e konsiderova dhoma qiftit, me qënë se kë... E ashush, e me nderohë si... Jo, jo, së fudë më të dhoma qiftit, së punë. Ky ma përgjithsi për çdo veprim që ka bë, patjetër që po. Po më thaj Oriola që kishit qenë keq edhe, okay. Po s'mos ka qenë Oriol keq, pse më rrejtë? Po pse çfarë pretendi të them unë? A pretë të thotë është mirë, o ju, e ndjeva me shku, jo, për një zilik, ka... Po ma që përve është keq më rrejtë, të më thonë. Nuk të rrejta, po ju, po po bën ironi kjo me ty, që ti po e risil këtë mua betën mes natës, kotë. Po e sjell kot, po e pyes mor njëri, ai e mirë. Po jo, mos. Unë po them ai e mirë, a ke qenë mirë. Po, gjithë ditën. Rosh, faleminderit. Ç'ka ka këtu për tu? Po, faktikisht me mua. Të shoqë di kush po na rën më vonë. Me mua ka bërë një debat me zotë ulët sot, ka qenë shumë mirë. Përveç atë momentin që pati ndyrësira përdorusa. Ndjeni as fillim. Si për cilin i vajta, e ka bërë debatin. Po shumë zotë Romeo se kuptova. Se ke bërdet ti. Qfar të përdora unë ty? Se ke bërdet ti. Ati gjëndja. Ka përdora. Ati gjëndja përdora. Cilën gjëndja? Kështë vajtë e kështë të në Edit. Po. Edit e dashuria vjetëre. Dashuria partë është. E dashuria partë. Unë jam dashuria partë. Edhe këtu e bërdet një gjë. Edhe këtu bërdet një gjë. Po dashuria partë nuk arruat më Romeo, se s'ka një gjëtë keqë. Po të pak të në themi që ti nuk pyet si e, po jemë të dinjitozë. Për çfarë të pyet si? Je, po çfarë të po bisak, o vëlla, le jam çfarë të pyet, jam pas ishte. E keni nga respekti dhe ti dhe i gjani shumë në respektin që u jepni të tjerëve, që thoni se u jepni të tjerëve. Unë shkova një herë, i thash Edi, shko merë atë zotrinë dhe sqarojni vetë, tu mos u përzini me njerëz, tha, do me nejtë vetëm, okej, kaq bërë unë. Edhe të pash të si e. E pash, kur u afrove këtu, e pash. Jo këtu, më jo, atje. Ku atje? Para të dhoma juj, hapaj qik derë, e pash, i thash, shko me rrit, thash, të sqarojni. Sepse juve në qose s'keni interes që të bëhet bised shtëpije, du t'ishit mbyllë mërën dhe ta kishit sqaru. Unë mbyllë mërën kam, se unë e kuptoj alin tënë, që mos mërët shtëpia me ne, e kuptoj unë alin tënë. Jo, jo, pa, ja. E kuptoj alin tënë, e kuptoj e zidë gjëtë zojnë. E kuptoj unë alin tim, unë sa morën me ty më. Po atje mos t'u i pse e përdojni. Kur e bërë të biseden, kur e bërë të biseden, pa, se ka bërë në asi momentu. Mbaje. Në asi momentu, më pyete si e, më pyete si e, më pyete si e. Jo të shima, ke bërë sot. Kim dhe mu e përdojni. Ku e përdojni? E përdojni. Po, a ke bërë të biseden? Që dhjë në darkë? Ke bërë këtu bisedë. Çfarë dakë sot para ditë, keni përdorë çit gjithë. Çit gjithë. Romeo. Çit gjithë. Edhe ke ai mos fare të përdorë. Unë kam nevojë, unë kam nevojë mu mor me viktimat e telenovelave, siç e ti. Fillove telenovelën tjetër dhe filloi viktimizimin prap. E di sa i ulet ti. Filloi viktimizimin prap. Sepse gjëra që i bën ti sa po i vesh dinjitë. Jo, jo. E u don sa i poshtë rjedhi. A jam dinjitë sa i poshtë? Jo, jo, jo komplet jo me këtë që ishte telenovela. Me këtë që the tani. Kjo ishte shfrytëzimi i situatës tënde. Komplet situatë. Ja Unë kam qenë dhomë gjithë ditën, o gjigant. Po jo, ma jo, se këtu ke qenë. Unë kam qenë dhomë gjithë ditën. Edhe thuti mu e përdora, ti e përdora. Ti e tu e përdora. Ti e sëmtuara. Për të viktimizuar ti e, për të bësi gjynat atje. Shko për si gjynat atje. Kjo është spifuro, po pëse ore qatë rase pjesë pjurë. Kanë fakta që të vinë mrapa dhe. Po më rrëmë a jemi, po të meni me qiptin, obliga, o loja. Po pra, po sumerë. O loja, ajt, pjes, pjes, pa igara. A do të merëmi me ti? A do të merëmi, a do të merëmi? Jo, nuk dua. A te i thash, pa mos sumerëni. Nuk dua, mos sumerëni. Po pra, pse i te mos sumerëni, se mos së nëndojesh a unë? Jo, të mos së nëndojesh e ti, po mos viktimizohesh e ti se e ke ves. Filon qanë cepave atje. Ja, shikon. Edhe, kanë gjelë dhe 30 ditë dhe lue lojën si burë dhe jo si kalamatje. Shikon sa shëmtuar e shkjo gjëja që bëndi.
Mendis. Ja pra kjo. E shikon, o frikacak. Pra daj kam frikacak. O frikacak. Për çfarë frikacak? Për çfarë frikacak? Për çfarë frikacak? Mos u meni me ata të dy edhe të thuaj viktimizimi. Nuk shikon an tjetër veç lojës. Çat çat ti njeriu te ti njeriu ti. Çfarë të shoh? Ti skandalo. Çfarë të shoh? Ti skandal, ti çfarë të shoh? Skandalo. Çfarë të shoh? Çat të shoh? Se si çan ti për problemet e tua? Kur kam çaro? Kur kam çaro? Po çat shoh? Ku e ke parë? Po çat shoh? Po çat shoh? Ku e ke parë? Po çfarë të shoh? Loj po luan. Të gjim po bën. Të gjim po bën ora. Ti ngjë të gjithë, të gjim po bën ora. Kush po është shëmtuar? Kush miku është shëmtuar? Po është shëmtuar. Çfarë është shëmtuar? Kjo gjë është po bën. Çfarë është shëmtuar? Çfarë është shëmtuar? Se s'dup, se. Cila gjë? Cila gjë është po bën tani? Kjo gjë që po shëmtuar. Cila mor, cila? A do të zon situatë? A do të merrem me ty apo s'merrem me ty? Kam rënë në çaf sot apo jo? Jo, jo. Jo, po unë kam rënë në çaf. Ja mamë ti sa po morë. Po unë kam rënë në çaf. Po erdhe këtu më thënë. Sa po morë? Jeri çelpsira gjithë. Po patjetër. Po pse çelpsira? Sepse e marr. Çelpsira e marr. Ku ja marr? Dhe po merresh prapë. Ku ja marrun më? Dhe po merresh prapë tani. Tani po merresh prapë. Tani o gigant. Po merrem pra se i du viktimizu prap tani. Po çan cepave. Po shkon dhon po çan cepave. Po zverdhë si limoni e bo për një gjë që terdi atje. Siguria jote, dashuri, e lidhje. Ti se ti fare ça kam thënë unë lodhë. O para gjithë, o lodhë. O para gjithë, ik Romeo, Romeo. Një ditë lumani. Sa marr si sekond me ty. Si nuk të shoh se kur u mora me ty. Po pse që ti marr ti këtu? Unë gja atje, po patjetër. Po pse ti sir problem? Dhe ke shizuar situatën. Si jam marr? Ke përdor situatën time dhe të saj vajzës, kaq. Kur e kam përdor? Djen dark sot si, gjithë. Si? Djen dark sot gjithë, duke marr atribute, duke marr atribute, duke thënë ky zgjodhi mua, nuk zgjodhi ti. Pa ishte fatut për o ignorant. E the sot, mos të koma ignorant. Pa ishte fatut për qeshur. O ignorant. Pa fatut për qeshur, diskuton. O ti të drekoj viktimizimi, ti e i zi dhe shkjo njerëzit. Dhe shkjo, ti nuk hynë dhe njerëzit. Hajde futu mre, se zdesha s'mu fut. As zdesha s'mu fut. Nuk hynë dhe njerëzit. Nuk jam marë gjithinë me ty, ka parë të rezi dhine. Shko buja tje qa. As me ty ose këta. Shko buja tje se t'vi një falco. Ti po merë së falco. Kus është falco? Ose jam marë me ty, kam qeni mjë më droni sot. Asë vi në falco. Ka në erdi bjullë në falco. Ose jam marë me ty, kam qeni mjë më droni. Se të dhej që lëpsirë. Jema në mëgjes pa tjetër. Jema në darge. Pa tjetër. Darge. Darge. Unë të majtë aftu me i pytje. Se shkojnë që ashtë e mërzitur. Darge. Edhe vazhdojnë i ngulli ka. Darge të majtë aftu me një pytje o Romeo. Jeni të spi. Kjo është e që i ka përë. Jeni të spi. Kjo është e që i ka përë. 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 Kjo erdi gjatë mbarmen që i kam thonë e mbajmo e mbaj un Romeo. Si? E mbaj un Romeo. E mbarmen që i thash te klipi. Patjetër. Ashtu të mbaj, siç mbaj atje me i pyetje që ne të gjysmë ore dhe s'ke shkon dhon. Ashtu të mbaj. Me ofendim apo të kthej përgjigje. Ja kaç të mbajon ti? Po ça, po ti e ka. Kaç ja kaç të mbajon ti? Po plak. Na ja. Të më ofendosh mua. Të më ofendosh mua po të kthej përgjigje. Të më ofendosh të më thuash mua pa shtyn kurizore. Të më thuash mua për të kam ofenduar. Të më grave në spi. Ë? Nuk keti. Të bësh të paftyshi mua, po jo më plak. Kam gojë, nuk e kam gojë vetëm për gjë. Shumë niveli ulët, je shumë niveli ulët. Jeni veli. Unë jam rehat me veten time. Ti je rehat me veten tënde. Ti shko çaj, shko çaj. Ti je frikacak. Shko viktimizoj. Ti je spi sot mos.